Kryeministja Serbisë Ana Brnabić dhe Ministri i Punës të Jashtme Ivica Dačić janë takuar me përfaqësuesin e shefit të misionit të administratës së përkohshme të Kombeve të Bashkuara në Kosovë, Karolin Zijad, me të cilën kanë biseduar për situatën politike në Kosovë dhe më të hidhë vazhdimin e negociatave ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Brnabić mbrojmë ka deklaruar se situata aktuale në Kosovë është gjithnjë më tensionuar dhe ka shtuar se në këtë rast këtë javë do të mbahet një takim tjetër me të gjithë ministrat e qeverisë dhe serbët nga Kosova. Ajo që është të mërshme, ajo që frikson dhe shqetson është se tensioni po rritet sërish. Numri i provokimeve se vjen e shtohet dhe bashkësia ndërkombëtare ende po hesht, ka thënë kryeministja duke shtuar se formimi i asociacionit e komunave serbe, të cilën Prishtina po i shmanget me çdo kusht, është në pritje për 10 vite. Ministri i Punës të Jashtme i Serbisë Ivica Dačić tha sot se nuk beson se Rusia do të ndryshonte qëndrimin e saj për Kosovën dhe me tohinë se Serbia vendos sanksione ndaj Moskës, por gjithashtu vlersoi se marrëdhëniet nuk do të ishin të njëjta si tani. Dačić tha se Serbia denon kërcënimet ndaj integriteti territorial të Ukrainës, por se nuk vendos sanksione ndaj Rusis për arsye parimore. Ne duhet t'i shikojmë intereset tona të ruajmë rrugën tonë europiane dhe intereset tona kombëtare dhe shtetërore. Interesi ynë është që paqja në rajon dhe stabiliteti si dhe mbrojtja e interesave të popullit tonë në Kosovë dhe me tohi, tha ministri. Lidhur me situatën aktuale në dialogun me Prishtinën, shefi i diplomacisë serbe theksoi se interesi i Prishtinës nuk është zbatimi i marrëveshjeve, por dëbimi i serbëve dhe krijimi një atmosfere në të cilën Serbia nuk mund të ndihmojë më serbët në Kosovë. Ai po ashtu ka vlerësuar se serbët janë gjithnjë në presion dhe kërcënohen me arrestime që ose të pranojnë gjithçka nga Prishtina ose të shpërngulen. Zëdhënësja Bashkimit Evropian Paloma Hall Caballero tha se Bashkia Evropiane pret që Kosova dhe Serbia të respektojnë të gjitha obligimet që dalin nga marrëveshja dhe aneksi arritur në Ohër dhe të filloj zbatimi tyre pavones. Caballero këtë ka thënë gjatë takimit me kryenegociatorët të Kosovës dhe Serbisë Besnik Beslimi dhe Petar Petković në Bruxelles. Palët janë pajtuar për tekstin e deklaratës për personat e zhdukur. Ajo shtoi se teksti i deklaratës për personat e zhdukur do të miratohet zyrtarisht nga liderët e të dy palëve në takimin e radhës së nivelit të lartë, por nuk specifikoi se kur ai do të mbahet. Nga ana tjetër, përfaqësuesi special i Bashkisë Evropiane për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, Miroslav Lajça, ka theksuar se në takimin me kryenegociatorëve nga të Kosovës dhe Serbisë Besnik Beslimin dhe Petar Petković është diskutuar për zbatimin e marrëveshjes dhe çështjeve urgjente aktuale të mbajtur në Bruxelles me 4 prill. Vetëm në 3 muajt e parë të këtij viti për shkak të kushteve të këqija kanë dhënë ndërheqje 10 policë të Kosovës, tha kryetari i sindikatës së policisë së Kosovës Imer Zeqiri dhe tha se nga themelimi i policisë së Kosovës janë larguar më shumë se 2000 pjestar duke përmendur si arsye pagët e ulta. Si arsye tjetër për largimin nga shërbimi policor, Zeqiri përmend mungesën e ligjit për pension. Prioriteti sindikatës është që ligji për pensionet të dërgojnë në kuvend për zbatim sa më shpejt e të mundur, sepse ai tashmë është hartuar dhe ka mundësi të miratohet vetëm me disa përmirësime të vogla, ka theksuar Zeqiri. A i ka shtuar se Ministri i Punës të Mbrëmshme Gjelal Sveçla është në dieni të kërkesës e sindikatës, por se këtë vit nuk kam takuar dhe zyrtarët e qeverisë e Kosovës për kundër kërkesave. Dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë kanë njoftuar se nesër me 19 prill do të filloj procesi paraqitjes së provave nga Prokuroria Speciale për rastin kundër 4 liderve të ish ushtrisë lirimtare të Kosovës, Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakub Krasniqit dhe Recep Selimit. Prokuroria paraprakisht tha se gjatë kësaj procedure do të merren në pyetje 312 dëshmitarë. Seanca dëshmitarëve pritet të fillojë nesër në orën 9:30, ndërsa vazhdimi i seancës të këtij procedurë është saktuar të mërkurën dhe të hetën.
Thaçi, Veseli, Selimi dhe Krasnici akuzohen për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit e kryeran me 42 ndalimet e palishme nga ishu që këja në Kosovë dhe Shqipëri të pakten 407 të burgose, prej të cilët të pakten 98 uvran. Ata akuzohen gjithashtu për privim të padrejt nga liria njerëzve, torturim dhe vrasjet e tyre dhe për këto krime përballen me përkim të përjetshëm. Ministri i Arsimit Branko Ruzhiç ka nënshkruar vendimin me të cilin programi arsimor i Muzeut të Viktimave të Gjenocidit i titulluar Të Mësojmë për Gjenocidin e Kryer ndaj Serbëve fitoi statusin e programit me interes publik, njofton sot Muzeu i Viktimave të Gjenocidit. Siç u tha, akreditimi i programit pasoi aktivitet disa mujor për zhvillimin e një propozimi për një program trajnimi profesional për mësuesit e historisë në shkollat fillore dhe të mesme në Serbi me temën e gjenocidit të kryer ndaj serbëve nga shteti i pavarur i Kroacisë gjatë luftës së dytë botërore. Në kontekst të këtij muzeu theksohet se programi Të Mësojmë për Gjenocidin e Kryer ndaj Serbëve do të zbatohet tashmë gjatë muajit maj të këtij viti. Moti sot do të jetë mesatarisht i vranët, pjesërisht me reshje shiu në male me borë, në veri të vendit pritet, thjelimin e mbrëmje dhe gjatë natës. Temperatura me lartë e ditës do të sillet nga 11 deri në 17 gradë Celsius.